I shkruar rreth 80 vite më parë, në formën e një ditari të vajzës shqiptare, që nuk gëzon të drejtën për të vendosur për fatin e saj. Sikur të isha djalë, vazhdon të mbetet aktual edhe ditët e sotme. Me autor Hakis Kërmili, është një nga librat më të njohur të letërsisë shqiptare, I konsideruar si një libër mjaft I guximshëm, kur u botua dhe që zgjoi kurreshtjen e të gjithëve për nga përmbajtja që ka qenë revolucionare, sepse vetëm gjatë viteve të 30-ta dhe të 50-ta të shekullit të kaluar është ribotuar vetëm 13 herë. Disa nga antarët e qendrës Genesis u mblodhën së bashku për të treguar impresionet, kritikat dhe kohën kur e kanë lexuar këtë libër. Sikur të isha djalë, Për të gjithë të pranishmit ishte një libër mjaft interesant, edhe pse nuk mund të quhet një libër feminist, siç edhe e kanë përcaktuar më parë, por thjesht një libër revolucionar për kohën. Sikur të isha djalë, është një nga librat më të njohur të letërsisë shqiptare, kur radhitet edhe si një nga librat më të lexuar nga grup mosha të ndryshme.